si pas travel.state.gov, që është faqe zyrtare e Departamentit Amerikan të Shtetit, nëse vendosni të utoni në Kosovë, dy pika, kështu ju thuet shtetarve Amerikan. Lexoni faqen e Departamentit të Shtetit për COVID-19, shmangni demonstratat, dhe më tonë është sugjerimi, dhe më qofë se qëllani në një kohë ku bon protesta, demonstrata, shmangni demonstratat, qëndroni vigilant në vendet e frekuentuara nga perëndimoret, monitoroni mediat lokale për ngjarjet e fundit dhe rregulloni planet tuaja bazuar në informacione të reja, pra më kohën edhe kështu update. Dhe gjithë disa sugjerime, të shku në vend luftë, sa? Mos kam pas për Francë këta, mos na kanë ngatru me Francën, se atje protesta ka edhe kur janë... Po, për shama, unë si turist, dhe gjithë mi kështë i jetët pak, që adhe shto sugjerime me i marra, dhe rrini kështu, adhe vigilant, bëdë... Mos shkoni po, si... Po, pak, ama është për sigurin, po. Ta mermendje që na vish në protesta rrim. Tjetra është regjistroni në programin inteligent të regjistrimit udhëtarëve, që e kanë domethënë amerikanët, për të marrë sinjalizime dhe për të bërë më të lehtë gjetjen tuaj në rast emergjence. Ndiqni Departamentin e Shtetit në Facebook dhe Twitter, shqyrtoni raportin e sigurisë së shtetit për Kosovën, dhe domethënë ata duhet bajgjafshe me marrë informacionet. Dhe edhe raportin e sigurisë, çka thot Departamenti i Shtetit për Kosovën, duhet me lexu para se me marrë. Domethënë sugjerohet për me lexu. Master degree po duhet ka me pas marrë në Kosovë. Pastaj i thot përgatitni një plan emergjence për situatat emergjente. Domethënë kjo ishte sa i përket asaj se çka sugjeron për amerikanët që duan ta vizitojnë Kosovën, travel.state.gov, faqe zyrtare e Departamentit të Shtetit Amerikan.